Në një takim me studentët, ministri i Arsimit Vindita Nikola ka shpërndar bursa për 15 më të mirët që do të vazhdojnë studimet jashtë vendit. Nikola theksoi se ky projekt është pjesë e pranimit të standardeve europiane me qëllim shkëmbimin e eksperiencave. Gjithashtu ajo u shpreh se diploma duhet të jetë dëshmi e cilësisë mosimdhënies në vend. Ky projekt është pjesë e reformës që qeveria ka ndërmarrë në fushën e arsimit. Bursat e ofruara janë në kuadër të marrëveshjes Erasmus Plus dhe Horizon 2014, e nënshkruar një muaj më parë nga vetë ministrja Nikola në Bruxelles.